În momentul ce rândul înseamnă, în momentul ce se face o placa? O emisiune, e emisiune pe nord, de candidat în momentul acesta. Înfui, înduc ești în rezervă. Në mendime në erës, për të është transferua nga njëra pjesë e palatë, në pjesën të rrës e palatës. Kemi dalë, dhe kemi dalë në pjesën si për është palatë, në bimë të të këtë. Pra ju kemi kam karën zari pjurimisht, në qëka kapi karën pjurimisht? Shë ne kemi dalë në momentet e para të plakëve dhe zjarë ishte në katin e tëtë. Në katin e tëtë dhe pas të është transferua në pjesën të palatë dhe ka me shkrirë në fasatës të zbi për e qëka poshtë. Keni dëmë në apartamentin të uaj? Qëka shkallë? Nuk di të themë, nuk jam eksperte. Dëmët të panjet jashtë me janë shumë të mëdhaja, por nuk kemi djeni për apartamentet akoma. Në kanë thënë zjarë fiksit shumë pak me sa më në thënë në tjene. Prejtëm ekspertizëm që të në thënë të në thënë. Palati juaj, është sigur uaj? Zjarë fiksit kanë ardhë në kone duru, kam lexuar shumë deklarata. Por unë kur kam dalë nga palati që ishte në flakë, zjarë fiksa kishte kohë që ishte aty, sepse unë kam dalë nga palati dhe në shkallë të palatit ishte në tukat të zjarë fiksa. Pa të përstë në punëtume nga zjarë ose të aktivuar? Pa të me djelin time, vetëm zjarë fiksa kishte në ata ishte në mes fiksuar dhe unë dëpuar në dalë. Vje dalë se kemi parë se ishte në kohë që dhe moment ishte. Êshtë dëmtuar banesa juaj? Pa të administratoria, ka qënë të nishën dje është dëmtuar banesa ju? E djenim ti me jo. Mirë po, sepse unë jam në katët jo lakë. Por duhet të kymë, duhet të dimë. Brënda nuk ju fanë lëndë? Jo, jo, jo. Së banesa ku në djenit e janë djegur? Tre ose katë. A është të siguruar? Ku ku sniguan e ju siguruar? Në për familja. Në për familja. A është e siguruar palati ose banesa juaj? E siguruar është, po, e siguruar është, e hyrët janë e siguruara. Te a polisa e sigurimit, pam që kishte një sërë gjëra është të përfshira. Nga zjarë nuk e di tekstualisht, po di që janë siguruar e të që.